Kuvendi i Kosovës po synon hetimin e çështjeve të energjisë deri në rënj. Madje për këtë themeluan dy komisione hetimore. Njëri, i inisuar nga pozita, parashe hetimin e të gjitha vendimeve rreth energjisë që nga viti 2006 e deri në vitin 2022. Një nga antarët e këtij komisioni shpjegon disa nga objektivat për hetim. Pikë të parë kemi analizimin, apo shqyrtimin, apo hetimin e investime kapitale në korporatën elektroenergjetike të Kosovës. Ka shumë vite që korporata elektroenergjetike e Kosovës. Do të shikojmë edhe vitin 2015 ofertën e Bilfingerit që ka pas një ofertë për investimet në termocentralin Kosovë A. Komisioni tjetër i inicuar nga opozita pritet të hetoj periudhën shumë të shkurtër, vetëm 4 muajt e parë të vitit 2022. Zëvendës kryesuesi i këtij komisioni Ferhat Shala beson se gjatë kësaj periudhe ka mjaftueshëm çfarë të hetohet. Pretendojmë që kemi arsye të plota për të dyshuar në keq menaxhimin e krizës energjetike, në pjesën menaxheriale, në pjesën e interferimeve politike, në pjesën e lëvizjeve të mëdha financiare që kanë ndodhur gjatë kësaj periudhe, në subvencione, në ngritjen e çmimit të energjisë pa arsyeshmëri të mjaftueshme dhe pa bazë të mirëfillt. Që të dy komisionet kanë antar nga secili grup parlamentar në kuvend.